Sapo votova, e uroj që të votoj, fitoj më i miri dhe më i duhuri për kryeqytetin. A mendoni që qytetarët duhet dalin për? Po, patjetër, patjetër. Patjetër, është e nevojshme, të janë zgjedhje të lira dhe të mira për këtë vend, se e meriton ky vend me udhëheq një kryetar shumë i mirë. Faleminderit shumë. Presim, kështu qysh ka vepru deri tani me kanë edhe më mirë se që ka ba. A keni votu sot? Po. Çka presim për këtyre zgjedhjeve? Tu po punën e kuvendit edhe zvarritjen e zgjedhjeve shumë pak. Do të thotë nuk keni pritshmëri? Jo. A duhet qytetarët? Po, unë si qytetare e bona obligimin tim, e kryva obligimin tim, tash mbetet te këta. E di që asambleja komunale ndryshon prej parlamentit, po shumë pak. Me këtë kost këtyne politikanëve shumë pak pres. Ishalla ju të ri të hecni përpara e shpresonin diçka më të mirë se ne e përfundum tonën. A keni votu sot? Po. Çka pritni për këtyre zgjedhjeve? Njëjtë si përpara. Kurgjë më shumë. A duhet me dalë qytetarët për me ushtru obligimin e tyre? Po. Po, do të secili kush e meriton në del. Çka s'ka më shumë. Po se e mur një farë kashatet bukës shumë të madhe dhe i met në fyt, e tash qytetarët besoj që kanë me ndëshku. E sheh edhe ai vetë ku ka gabu.